Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në lëndën gjuhë shqipe, së bashku do të analizojmë poezinë Banka Ime. Nxënës të dashur, pasi të dëgjojmë disa vargje të bukura për bankën, së bashku do t'i bëjmë një analizë kësaj poezie. Më dëgjoni me vëmendje, sepse ju jeni ata të cilët do të më ndihmoni. E lexojmë së bashku. Banka ime, o bank e dashur, shoqe të kam, me ty çdo ditë pran, unë jam. Unë s'të prish, s'të shkaravis, me lapsa e ngjyra nuk të bëj pis. O bank e dashur, çdo ditë të pastroj, kur je e pastër, më mirë mësoj. Pra, nxënës të dashur, tashmë e kuptuat se për kë po bëhet fjalë. Për shoqen tonë e cila na shoqëron neve gjatë shkollimit tonë. Po, çfarë duhet të mësojmë ne nga këta rreshta të kësaj poezie? Fillimisht, mësojmë se kemi të bëjmë me një bisedë e cila zhvillohet midis kujt zhvillohet biseda? Midis një vajze dhe bankës ku ulet? Midis dy shoqeve? Midis dy shokëve? Midis një djali dhe bankës ku ulet? Çka mendoni fëmi? Cila mund të ishte përgjigja e sakt? Përgjigja e sakt është midis një djali dhe bankës ku ulet. Po, cili qenë ka kujdesi djalit ndaj bankës? Ai nuk po e shkaraviste atë, e as nuk po e ndot kam e ngjyra, për kundrazi, ai e pastron çdo ditë. Tani, po, cili qenë ka kujdesi djalit ndaj bankës? Ai nuk po e shkaraviste atë, e as nuk po e ndot kam e ngjyra. Për kundrazi, ai e pastron çdo ditë. Po, cilat janë fjalët që tregojnë kujdesin ndaj bankës? Shohim së bashku. Unë nuk shkaraves. Unë nuk të gërvesh. Unë nuk të ndot. Për kundrazi të pastroj çdo ditë. Tani fëmijë të dashur, ju do të shihni përreth jush dhe do të gjeni bankat, të cilat janë të pastra dhe ato të papastra. Kurse kësaj here vetëm do ta përmendni numrin e tyre, se sa qenë kanë të pastërta e sa jo të pastërta. Në vazhdim shohim si i flet djali bankës. Çka mendoni fëmijë? I flet me qëtësi, me dashuri, me zemërim, apo me dëshirë. Sigurisht që i flet me qëtësi. Tani shkojmë në vazhdim dhe shohim. Nxënës të dashur, çfarë thoni ju se do t'ju thoshte banka juaj sikur të fliste në të dyja rastet? Çka mendoni? Nëse banka ku je ulur do të fliste, çfarë do të thoshte për ty? Në të dyja rastet, edhe kur ju e ruani dhe kujdesini për të, por edhe atëherë ku ju nuk i ruani edhe kështu, edhe nuk tregoni kujdes për të, do të fliste mirë për ju. Apo do të kërkonte që të ishit më të kujdesshëm me të. Pra, përgjigjet i gjeni në vetë sjelljet tuaja me bankën. Para se të vini në shkollë, ju kujtojnë porosin e prindërve tuaj. Që kanë thënë ata për kujdesin, sjelljen
edhe në përgjithsi mirësjelljen tuaj ndaj mësueseve, shokëve e shoqeve, shkollës, klasës, karriges, bankës, pajisjeve shkollore si çanta, libra, fletoret, lapsat, gomat, ngjyrat, e të tjerë. Ju kanë thënë se duhet t'i ruani, të kujdeseni për to, dhe kështu edhe të tregoni nder e respekt. Po, natyrisht që po. Atëherë, të kujdesemi për të gjitha ato që i përmendëm më lartë. Ndërsa tani fëmi të dashur, detyrë e juaja është tregon një porosi që të kanë dhënë prindërit për në shkollë. Shohim një porosi. Kujdes sjelljen, mirësjelljen tuaj ndaj mësuesit, mësueses, personelit të shkollës, shokëve dhe shoqeve të klasës. Kujdes duhet të keni edhe ndaj shkollës, klasës, karrigës, bankës, po ashtu edhe ndaj mjeteve shkollore si çanta, librat, fletoret, lapsat, gomat, ngjyrat e të tjerë. Po në fund të dashur nxënës, që porosi keni e këshilla për ata nxënës e ato nxënëse që nuk kujdesen për gjërat në klasë. Unë zdyshoj fare se porosit dhe këshilla tuaja do të jenë që ata të kujdesen shumë për to, sepse ashtu, si që në ato banka kanë mësuar e janë shkolluar prindërit tuaj, tani po shkolloheni ju, edhe pas jush do të ketë të tjerë fëmijë që po në këtë shkollë, po në këtë klasë e po me këto pajisje që do të vinë për të marrë dije si që bëni ju sot pra. Së bashku, do të lexojmë porosinë e një nxënësi që ka shkruar për ata nxënës që shkaravisin dhe ndotin klasën, bankat, mjetet mësimore e të tjerë. Pyetja është kjo, shkruaj një këshill për nxënësit që nuk kujdesen për gjërat në klasë. Ndërsa, porosinë si që thamë më lartë e kemi marrë nga një nxënës i klasës së dytë i cili shkruan. Porosia është që të kujdesemi sot për gjërat që i kemi, që të mund t'i përdorim edhe nesër ato. Me këto dy pamje të dy klasave të ndryshme, njëra që ka rregull dhe është e pastër, dhe tjetra është e papastër dhe në të gjitha anët e mbuluar nga mbeturina, shkaravina dhe shumë parregullsi, më thoni, në cilën mendoni se do të mësohet më mirë dhe më shumë. Sigurisht se në klasën me më shumë rregulla dhe me mirëmbajtje më të mirë nga vetë ju nxënës, mund të mësohet më mirë. Dhe në fund, të dashur nxënës, kudo që jeni, duhet të bashkëpunoni me prindër, mësimdhënës, shokët dhe shoqe në mënyrë që të keni një shkollë, klasë dhe një ambient sa më të përshtatshëm dhe më të pastër për ju dhe të gjithë të tjerët. Me këtë këshill kaq të bukur, unë ju përshëndes dhe ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj. Deri në takimin ton të radhës, miru takofshin.